Kjo rrug lidh Peshkopin, Bulqizën, Klozin dhe në gjithë zonat e banuara në këtë hapësirë me rrugën e kombit. Për shkak të rëndësisë së saj, afro 4 vite më parë u parashikua një fond për rikonstruksionin e gjithë gjatësisë së kësaj rruge, e cila më pas u inaugurua gjatë fushatës së vitit 2013. Si dhe shumë rrugë të tjera të hapura nxitim thi për efekt fushate, edhe kjo rrugë brenda 3 viteve ka vajtur sërish në gjendjen e mëparshme. I gjithë investimi shkoi dëm, pasi gropat në këtë aks janë edhe më të mëdha. Asfalti i çari i shkatruar gjatë gjithë gjatësisë së rrugës tregon për një punë tepër të dobët. Po ashtu shtresa e asfaltit është tepër e hollë dhe nuk i përgjigjet kushteve teknike për një segment rrugor. Ka vene që ka lëviz toka dhe ka rrushtit dhe bë pari parim. Ka vene të tjera që nga silësia dobet e asfaltit të bë gropa gropa. Dhe është që ashtru asfalti shumë i dobet. Përse, për qërë arsye është një janë? Ka 2 vjetë se është ba, ka shumë prishje, i vinë makinat rana, nuk është mëgjenje. Kanë devizet të te, për ta nuk kare pëse mirëmajnë. Kjo është e prishme se kanë vjedhë, e kanë vjedhë rrugën. E kanë vjedhë. A ku i thot vjedhë, a kultori ju? Ku i thot vjedhë? Po është vjedhë. Po më shumë se vjedhë, vjedhë ashtë 3 vjetë, po vjedhë më të e përse duhet. Investimi për të rrugë i akorduar në vitin 2012 ishte mbi 82 milion lek të reja. Punimet për rikonstruksionin e kësaj rruge zgjatën për afro një vit, duke u mbyllur në vitin zgjedhor 2013. Duket se edhe nxitimi për ta inauguruar brenda fushatës zgjedhore ishte një ndër arsyet e cilësisë së dobët dhe dëmtimit të kësaj rruge në një kohë fare të shkurtër.